Gjatë vizitës së delegacionit shqiptar në Beograd, mes përfaqësuesve të qeverisë shqiptare dhe asaj serbe janë nënshkruar edhe tre marrëveshje bashkëpunimi. Një prej tyre ka të bëjë me lëvizjen e qytetarëve të dyja shteteve nëpërmjet kartave të identitetit. Marrëveshjet janë nënshkruar nga ministri i zhvillimit ekonomik Arben Ahmetaj dhe homologu i tij serb në praninë edhe të dy kryeministrave. Marrëveshja e dytë ka të bëjë me lëvizjen e mallrave në doganat respektive, ndërsa marrëveshja e tretë ka të bëjë me bashkëpunimin rinor mes dy shteteve.